Të rinjtë shpesh janë gjendur të dyzuar për para zgjedhjes për të ndjekur një formim profesional apo gjimnazin e përgjithshëm, për t'u përshtatur nevojave të tregut të punës dhe për t'u integruar në shoqëri sa më herët, nga dita në ditë po rriten interesi për formimin profesional. Durrësi, qyteti dytë më i madh për ngarëndësia dhe popullsia, ofron për të rinjtë një sër kursesh përgatitore që japin mundësi për t'u punësuar. Malinda Spaj, koordinatore e njësisë së zhvillimit sektori kurrikulave, pranë qendrës së formimit profesional publik Durrës, ndau me ne rëndësinë e kurseve profesionale. Ajo thotë se ndjekja e një kursi i jep mundësi atyre të bëhen pjesë e jetës sociale dhe të përshtaten. Është jashtëmase e mirë që të rinë të ndjekin sa më shumë kurse profesionale. Në mod, jo vetëm ke ajo që ato kanë prirje ose kanë qef, po ndoshta edhe një kurs tjetër që mendojnë se që du unë ose nuk di unë nuk jap këtu, sepse është mirë që sa më shumë të trajnohen, sa më shumë profesione të marrin, aq më mirë është nesër pas nesër për daljen e tyre në jetë, pra për integrimin e tyre në jetën sociale. Sipas saj, vitet e fundit është vënë re një kërkesë kursanteve për të kërkuar shërbime nga më të ndryshme, kryesisht ato kurse që preferojnë më shumë dhe ju servire nga zyra e punës. Është vënë re një kërkesë jashtëmase e madhe dhe përpasoi edhe një fluks i madh i kursanteve që vinë edhe kërkojnë shërbime nga më të ndryshme në qendrën tonë, duke nisur nga kurset profesionale, kuptohet, nga kurset që ato preferojnë më shumë, por që edhe ju servire nga zyre punës, sepse kryesisht tek ne, masa më e madhe e kursantëve që vjojnë kursin, janë punë kërkues të pa punë, por ka dhe nga ata të cilët ka një aktivitet të tyrin ose bën një punë të tyrin dhe në të njëjtën kohë kërkojnë edhe një formim dhe këto vinë e marrin tek ambientet e kursit tonë. Ndër të tjera, ajo shton se kurset më të ndjekura janë ato që lidhen me instalimet dhe mirëmbajtja e rrjetit elektrik, si dhe estetika që është mjaft e kërkuar vitet e fundit. Qendra e formimit ofron një gamë të madhe kursesh profesionale. Dhe në base mund t'ja u jap dhe me numër, ose mund t'i merrni dhe të shkruara, por kryesisht ato më të kërkuarat kemi instalime dhe mirëmbajtja e rrjetit elektrik, instalime dhe mirëmbajtje hidraulike, kemi mobilerin, kemi punime, muratime, subatimi dhe plakashtrimi, kemi riparime elektroshpiake, kemi podalim të ashtike kjo pjesa më femrore, kemi parukerin, kemi estetikon e cila është jashtëmase e kërkuar, kemi manikyr pedikyrin, që edhe kjo po kërkohet si kurs, vim pastaj ke këto të punët sociale që dhe këto janë goxha të kërkuara dhe kote fundit kanë hyrë dhe po kërkojnë shërbime në tila kurse, goxha, goca të reja, përkatësisht në kurset kujdestari për të moshuar, kujdestar social, kujdestar për persona me aftësi të kufizuar, që ne në shkurt i themi PAK, dhe kujdestar për moshën e tretë. Ajo thotë se ka dhe tendenca për të hapur kurse të reja dhe kjo shihet në raport me kërkesat që kanë bizneset. Ne kemi një koordinator, koordinatori biznesit, i cili mulon më së miri këtë fush, pra ai raporton me bizneset të ndryshme, hulumton, si me thënë, bën punë kërkuese, gjen bizneset të reja me cilat ne të mund të punojmë dhe normalisht shikon edhe gjendjen se ku ka kërkesa më të mëdhaja. Dhe përpasoj, nëse diku ne zbulojmë për shumë që ka një kërkesë për një X kurs të caktuar, atëherë normalisht ne koordinojmë edhe me biznesin, koordinojmë edhe me agjensin, sepse duhet ndjekur një sër hapash që të mundësohet hapja një kursi të ri. Dhe normalisht, e para njërë është të studiohet tregu, në basi të studuar tregu, dhe rezulton që kërkesa është e vlefshme për të hapur një kurs të ri, ne pastaj ndjekim gjithë procedurat e tjera për hapjen e këtij kursi. Kështu që ne vazhdimisht vazhdojmë edhe hapim kurse të reja dhe normalisht gjatë gjithë kohës jemi në kërkim të kurseve të reja që kërkohen nga punë kërkusit e papunë. Ndjekja e një kursi profesional i ndihmon punë kërkusit të marrin sa më shpejt frutin e punës në një kohë shumë të shkurtër dhe të hapin aktivitetin e vetë privat, thot Spaj. Do t'ju udhësoja punë kërkusit e papunë për të trajnuar në qendrën tonë, është dhe diçka tjetër që shkolla profesionale janë shumë të mira,
pa do në diskutim që se kush është më I mirë ne apo ato, por fakti që kurset ka një kohëzgjatje më të vogël, pra kurset tona, kursi më I madh është 4 muaj e gjysë, maksimumi 5, po marrim një torneri apo makina metalprerëse që kanë më shumë orë, dhe të tjerat I kemi të gjitha po thuaj se standarde, deri ke 4 muaj, 4 muaj e gjysëm. Pra, kohëzgjatja për të formuar në një kurs është shumë më e shpejtë se sa në një shkollë profesionale. Dhe përpasoj, dhe dalja në jetë e kursantit, pra lidhja e tyre me punën, është goxha më e shpejtë. Pra, si me thonë, ja merë frutin shumë më shpejtë se sa shkollës, kjo është ideja. Ka patur raste kene, që kanë bërë këtë trajnimin, kanë dalë mirë me rezultatet të mira dhe me një nxitje, qoftë nga instruktori jonë, qoftë nga një nxitje nga jashtë, kanë arritur të hapin dhe një aktivitet privat. Pra janë vetë punësuar në një farë mënyre. Plus që qëllimi kursit tonë nuk është thjesht t'i trajnojmë edhe ka që japim atë notën përfundimtare dhe stop, por që normalisht, vazhdimisht, në bashkëpunim me zyrën e punës, janë bërë shumë bashkëpunime, shumë lidhje, si e si që të kemi një proces bashkëpunimi me zyrën e punës lidhur me procesin e nxitjes së punësimit. Pra, ne nuk e lejmë kursantin deri këtu dhe stop, e trajnojmë, japim certifikatën dhe stop. Por, duke filluar që nga zonja që ne kemi këtu prezente dhe gjithë instruktorët e tjerë, bëjmë brenda mundësive, ajtë sa mundemi, bëjmë përpjekje maksimale, duke u lidhë vetë instruktori me biznesin, për të realizuar një punësim të një kursanti. Nuk po themi që në base nga 20 kursant, që të 20 instruktori arrin me njohjet, me kredite veta t'i punësoj, po ama, 1, 2, po themi, deri dhe në 5 persona kanë arritur që të punësohen.